Kupto, nuk jam unë, nuk bëj unë nga vetja gjona që se unë e di se ku më qenë. Kupto. Edhe nuk mundem unë me u degjeneru. As me u shajt, as me u bo. Ure me u rraf, mund të rrife, më vlla, rrife, më dalë ke rruga, janë gjonat personale të mijat. Po, të dalin këtu, të më shajnë mu nonën, babën, familjen, ajo pastaj është pjesë që hyn njerëz tjerë. Kupto, edhe unë nuk du t'i prek njerëzit e mi, as nuk du t'i fusin këto lloj gjonash, o vlla. Në rrugë, rrugën e kena zgjedh vetë ne, o vlla. Unë jam, kam bërë 1 milion probleme në për rrugë, o vlla. Po familja ime e ka marrë vesh i fundit, o e të fundit, ti e di. E di ti, njeh mirë ti mua, o vlla. E di ti që unë s'marr në telefon njëri ti them: "Hajde, se kam këtë problemin." Kupton? I zgjidh vetë me sa fuqi, me qa mundësish, kupton? Nuk marr unë njerëz në telefon, hajde se do më vinë këta të më rrafin këtu mu. Unë dal vetë, nëse kam mundësi. Kupton? Ti me të vëmendjen me vllajin ta do me e marr. Me mu do me marr vëmendje ti. Çfarë vëmendje do t'jap unë? Nuk vëmendja ime është 10 minuta, valla, kaq. Unë s'kam as famë, as i gjë. Po pajtohen, o s'kena që pajtohen, o vlla. Të pajtum kena qenë, o vlla. Përshëndetje, miru pafshim, trujt Zoti, s'ja kam dash të keqen kur. As si lloj të keqe si kam dash. Thash, me gangon jam unu vetëm për të mira. Ti ishe shok me gangon, o vlla. Nuk kam unë që të futem ke shok të tu. Ti e di, unë kam shok çuna dhe lagjës. Ti i ke shok nga unë ata, kupto. Tani, unë me pasi problem me ata, që do të them ty, hajde ti bim aty? Po s'ke punë ti me atë, më argument, se merrem vetëm me atë, kam shok, valla. Unë nesër pajtohem me atë. Qa do të ngeli ty? Kështu që ti u pajtove me gangon, mu qa do të ngeli tani? Po ti isha zonën me gangon. Se ti u pajtove me gangon, se je shok. A kupto, sot kishit keq kuptim, nesër pajtohesh. Kupto? Po unë, po t'u zisha me gangon, nuk do isha pajtu, e shok, as sot, as nesër, as pas nesër, a kupto? Pranaj unë kam majt distancë, kam majt pozicionin tim. Ti deshe me më fut mu në ato rrugë që se meritosha, unë argument. Nuk e meritosha. Kupto? Nuk është se ishim ne të dy, e erdhi gangu me tre tjerë, gjujti ty edhe unë nuk hyna. Kupto? Ashtu por, vlla, ashtu ke drejti, thum len, bal, ti olca, ne, ne. Ti me gangon ishi tek e tek, o vlla. A kupto, ishi tek e tek në për telefona, në për gjona, o vlla. Ishi tu rraf, tu shajt në për telefona. Kupto, nuk jam unë ata që e thu ti kusha që dalin e shajnë gangën, në shok, se nuk jam unë për të shajt gangën këtu, as për të shajt asnjërin. Po, po vlla. Po të kishte ardhë gango me 2-3 shokë të vet, edhe shokët e tu, që mund që të vishin me të ra ty, po ore vlla, do më bishin edhe mua ata, kupton? Ose do t'i bishim ne atyre, dy gjona do kishte. Nuk do të lesha në balt për 1 milion vjet. Po ti, po shahesh me shokun tat, o vlla, ç'pun kam unë? Të futem në atë mes. Unë të them ty, o Arkimet, jo ore vlla. Mos e Arkimet se do ulesh hunën, do ulesh veten, do ulesh edhe gango si kanë thonë, mos e gango se s'është për ty ky muhabet. Rri mirë, rri, si jeni për jeni shok, o vlla, nuk bë më u shajt. A ju kanë thonë kështu apo s'ju kanë thonë kështu? Ke fatin që s'është gango këtu. Po të ishte gango këtu do dilte dhe do thote, po Olco, vetëm kështu na ke thonë. A kupton? Se ti i moho fjalët, po gangon unë e di që si moho fjalët edhe i di realitetin, valla. E di se prandaj më do gangon unë se e di se kush jam, valla. E di. Po ti nuk e di ke valla se kush jam. Gango e di për 4-5 vjet që e njeh, kurse ti ke 15 vjet edhe nuk e pas mësuar se kush jam. Kaq valla. Mos i bje, mos më bi në qafë mu, sikur të kam hynë lak, se nuk të kam hynë lak, o vlla. Unë të kam jam unu për mirë, unë isha në Itali për ty, o vlla, s'po u shasha unë me gangun, as unë s'kisha unë problem me gangun, unë i hika për ty. Me që kisha konfidenca me gangun, kishim respekt. Marrëdhënie, më kishte respektu, e kisha respektu, i shkova, i thash: "O Gango, të kam vlla lekët, muhabet." Jo, ne, jo, ne, jo, kështu, jo, ashtu që s'kisha drejtu me i fol Gangos, o vlla. Unë isha i funit t'i folja Gangos. Duhet të hyshim, duhet të shkote baba jot, se unë, po të kem probleme me ty sot, Arkimed Lusha. Po të shahem unë me ty, në plaku im unë kap një këtu, më thot: "Hajde këtu tjerë, legen, a këtu, baba im." Më kap mu, edhe më thot: "Hajde këtu", edhe më sjell para teje. A kupton? Më thot: "Qa keni re? Që shaheni, a kupton? A jeni kardera, po? Zihuni këtu. A kupton, zihuni më ha, ty të shohim kush është më i fort ka ju të dy. Edhe sqarojeni këtë muhabet. Po jo, dali të bëj tjera skena, kupton? Ti prit që nga unë, unë do bona maksimumin. Bona maksimumin. I shkova Gangos, i fola. Ti dole shkrujte mesazh për Gangon, no shok. Mas i fole gjysore në telefon, me telefonin tim ke fol ti dhe Gango. Apo harrove? Ke ongër. Një sekondë, për zaru. Ti ke fol nga telefoni im me Gangon, no brother. Kemi fol, se s'fliqin. Kur i unë Itali, mi mbishe telefonit i mu. Edhe unë i thash Gangos: "O vlla, t'ja hap telefonin, ka vlla, seroni, flisni, mos u shani." Më dha besën Gango, po, tha, do flasim. Folën në telefon, u bot shok, e lat këtë muhabet. Mas një ore, ti shkove i shkrujte mesazh në Instagram, nxorre mesazh në Instagram, gjona familjare, përmene familjen, përmene gjona. Edhe qa prit që ti të hysha unë këtë mes? Për qa të hysha unë? Për qa e vlla? Kështu që mos më bo mu fajtor, Se nuk flisin privat më mirë më olë, se kalamajt shtu. Kam që të flas më unë, hera funit që flas për kokë tati çunës flas më vllai. Për kokë çunës flas më, as merrem më me këtë muhabet. Po vetëm se kështu e nisi, kështu e do ta bitisim. Kaq. Unë të kam lënë në punë tate. Qy mas Big Brother. Qy u ke thonë Big Brother ato fjalë që ke thonë tjetër ti. Ma i ka marrë famën Olt Nazari, jo valla. Sa famën e ka marrë? Na ka falimentu Nazari, jo. Na mori famën. Si sha famën, valla. Le më Olt se burr qa mërzitesh, burr. Le valla se njerëzit tu tallaure duan valla. Na kupton. Njerëzit to gjona presin, po në ashtu i ki. Valla, se s'kisha nevojë shokun për këto gjona, valla, unë kam 4 muaj në live, valla, as nuk e kam përmend, as nuk e kam shajt, as nuk e kam ofendu. Po e di më. Gjona që s'ndodhin kurrë, a kupton? Qa do, a kupton, edhe pse ai u shmundu me prek në sedër, me fjalë, me gjona, po unë e di se kush jam, vlla, s'kam nevojë më prek nga ty. Thash, hallet e mia janë hallet tjera, vlla, unë nuk do i shaj hallet e mia këtu në TikTok, se s'jam ordiner, kupton? Kur s'ka mundësi, nuk shaj, paktën s'ka mundësi rri bllokime, kur vi mundësia, do jap prova. Ma do lozë Shqipërinë sot, thot njoni. Rëp të shpi, qa me lozë Shqipërinë, që hum. Qa me lozë Shqipërinë, që hum. Komentoni pak sa do dali Shqipëria sot. Unë mendoj që do dali 2-1 për Shqipërinë. Rëp, unë mendoj se kam për në 1-4, 1-5. Bo Broja gol, bo edhe Broja o bishe me rëp shpije, nuk është se kam një gjë, po është lojtari më patate që ka Shqipëria. Broja dhe Daku bëjnë gol. O bishe, Broja lojtari më patate që ka Shqipëria. Jo, se Broja është i mirë, po o vllai, po prit e shoh se ka gjithë kohë që s'lu, o vllai. A e ke pasi është Uzuni më tak, super i po, shpejt. Po, Uzuni është bishë, o vllai, se Uzuni e kena atë, po. Ti japim i çik zemër edhe Broja se kozak, se që naftë. Ku shko ti me imi veta? Na i ka marrë famën ky edhe, na i grabiti, ça t'i bëjmë? Po ça t'i grabita famën, se ja 5 minuta. Ma e fama ime, ka që... O vllai, Shqipëria sot... Që la përmendi, që na erdhi fama. Mos na kishte përmend stresi do kishim flet. Very kind. Uzuni super lojtar më vdekshin në rëpësh. Po çani këtu njeriu o ti o uzër, i kanë ti very kind, mos shaj këtu e shok. Se kena me të shajt me ne. Hum, Shqipëria sot humë burrë se Anglia, që prisni e se i qitë rëpë të burrë, se rrafim do të Anglinë, o vlla. Alo. Nazari, na grabiti famën. O çuna shpërndani pak live-in në burrë, me Nuk ta grabiti Olsi, o shok, ta grabiti stresi, jo. Qa Olsi, Olsi, Olsi në punë të vetë, o shok, shia motrën kjo, pa lidhje fare, o. Shara rehat mendërisht, çdo gjë rehat, kisha i kam i qit një halle, e të u munu me zgjidh hallet e mia, del Arkimedi na fut tani në TikTok, karin pjell, pa asnjë lloj, pa asnjë lloj arsye, o shok, pa asnjë lloj muhabeti, kot. O Gozal, a, ke, a, a, a kam fol ndonjëherë keq për atë muhabet që i ka ndodhur vllai? Në privat. Jo, më vllai, si do folësh keq. A mu ka bo qefi për ai ço? Si do t'u boka qefi, me rob shpije s'bohet qefi po, për asnjë. Po po s'ka menu kështu ky o shok që ka dalë. Jo, për kokë çunit ku s'ka mundësi vllai, qefi i bëhet një Unë qefi s'më bëhet për asnjë, vlla, më vdek mua. Po, vlla, po se mos ka menu kështu tipi, jo, vlla, ka thonë, a, është knaq ky. Po si do knaqem unë se, se, se të ndodhi ty i gjo? Pse, si do knaqesh, o burrë, se, o vlla, kur ke nejt me i rob i mirë i keq, si do të jetë, a kupton? Nuk bëhet qefi, pasi fje sedër, pastaj, po s'patëm sedër. Se kush i bie, kush i, nga këto fjalë që jet që ke thonë ti, se jo të djegë, se të djegë, është mos të djegë vëlla, se unë e di se kush jam. Unë vetvete e di se kush jam. Edhe ata që më njohin e di se kush jam. Po ne dy tre veta jena shok këtu vëllai. Unë, Fabio, edhe Gando, ne të tre jena shok të tu që kena hyrë TikTok. Asnjë tjetër s'është. Ti për ne e ke pas. Kupto? Tani, nda që na pëlqejnë, nda që mos na pëlqejnë, ne, ti për ne e ke pas. Po, pse? Nuk të tham asnjë gjë, vëlla. As nuk të ofendum, as nuk të tham asnjë gjë. Jo paralajmërim. Çfarë paralajmërim? Çfarë? Çfarë ka, ke, ka ndonjë gjë tjetër me thonë, ti kaq mundësi kishe, kaq the, o, kime. Nuk ke më mundësi tjera, ti kaq kishe. Po unë po të them kaq, kjo është hera fundit që unë flas e bëj muhabet kështu. Edhe këtë muhabet e bona prej teje, është shumë, se mos ti e di që s'kam fol fare, as i llaf. Edhe kur ka ra muhabeti, edhe kur ka qenë situata sa pa të ndodh, edhe kur ndodhën ke lagja gjona, prap i kam anashkalu. Edhe tjetrën, edhe tjetrën, ti prap, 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 jo, vlla. Më le rehat shok, më le vlla e mu. Kaq, vetëm kaq të kërkoj unë. Pastaj, se hyn TikTok, unë mund të hyn TikTok për vetën time, e për ty, vlla. Si për ty, unë o shok. Firmosa kontratën me Semin, o vllaj, me Semin e firmosa, me kë firmosa, me Semi Dubajn. Më bleu, të Al Nasri. Tani vetëm Olsi ka ngel me u firmë. Qa me firmos? Çeku. Çeku. Olsi po pret t'ja jap, t'ja jap firmën vllai, po s'ka. Vetëm me firmos Çeku ka ngel. Më erdhi dje oferta kështu po. Më erdhi Çeku më sot. Çeku. Apo. Na e sjell edhe vllai ti çekin qifsha i. O vllai, vetëm për firmë është. Mos hym më në TikTok se na ka ardhur deri këtu. Hym vetëm te gërri. Gër gër. Po çuna shpërndani çik live-in, e kena ngel me 10 veta live unë, me rob shtëpie ça bëhet kështu. Stres. Po mirë më vllai, s'ka gjë. Edhe si the atje hajde, hajde në Romë, në qoftë se do me fol. Po ti, unë ça du në Romë, vlla, hajde ti në Barcelonë, se unë jetoj në Barcelonë, unë erdha në Shqipëri, ti po të kishe pas naj gjo, që të kam rënë qafe kështu, te shpia erdha, vlla, babën tat e pash, gjithë i pash, ty s'të pash, vlla. Ti që s'bëj që po s'thosh, o, pse je tu më rënë qafe këtu, vlla. Pse je tu më rënë qafe, do të thosha, në qoftë se të kisha rënë qafe, do të thosha, e kimet, ma bo Allah, vlla. Nuk, nuk, nuk bëhet më kjo, nuk të bje qafe. Te ti tani mas 3-4 muajve nxjerr kon kot, kot e vlla. Po i futi bllok më vlla, kush na shan vlla, se na kap syni në një koment vlla, në një herë që na shajnë. Hiqini vlla, kush na shan bllokoje vlla, s'e na çitu. Po çuna shpërndani live-in, shpërndani live-in, unë ke, unë gërë. Kozi tek Al Nasri, më blen pra te Al Nasri, kozi te Al Nasri, që jaro. Gërë, gërë. Si si shajnë më pidhat e robëve, më la. Me zero follow, me rob shpi, as follow s'na kanë. Do vish Benidorm. O Benidorm i do lego vlla. Të dy keni Rob, faj. Gjithë ta që na shajnë. Mos po them që mos po them që jam i pafajshëm o vlla. Edhe unë mund ta kem një tip faj o vlla, po e kam fajin pa intrik, pa paramendim, pa të keq. Kupton? Ose kam punë ai gabim, se njerëz jemi o vlla, gabime bëjmë të gjithë shumë. Po pa paramendim, pa intrig, kupton? As intrig, as paramendim, nuk ka pas gabimi jem. Kurse gabimet e tuja janë me paramendim, me intriga, me gjona, kupton? Prandaj mërzitem unë, se ti del me intrig, del me paramendim, unë, qofse mund të kem bo, në i gabim e kam bo pa paramendim, pa intrig, ka ndodhë momentalisht, gabojmë vlla, se s'jena të pagabushëm. Po jo me të hynë hak, jo me të bo gjona që ma ço as imagjinata me t'i bo. Kena qenë vllezër, kena qenë vllezër, pra kena qenë shok. Po ti dole në Big Brother atje the s'kam shok, jo kështu ashtu që atëherë jam ftof me ty. Nuk është se duhet më përmend që ti mu në Big Brother, se ti ishe në Big Brother për çmim, ishe për punët e tua. Unë nuk prit që as të përmend që as të hyt, se ç'pun kam unë me televizorin, nuk vlla. Ti e di e shok që unë s'kam punë me televizorin. Ti e di e shok që unë edhe në klip ku kam dalë, i herë kam dalë. Kena dalë, kam dalë në klip veç për Emiliano pa kufin, me që ishte edhe Brazeri, dolëm të tre. A kupton? Veç aty. Ti në klip që s'ke pasë, vëlla. Ti në klip ke fut lloj njerëz, që unë s'ka marrë në një aty të thonë hajde a ke me dalë në klip unë. Kur më a ke me s'kam se kam pa se s'kam qenë unë këtu në gjona, kupton? Edhe Instagramin për te e hapa, po ti ma hape në anestezion, ku ishte anestezioni, që në kohën e lashta. Thoshe hapi Instagram, hapi Instagram. Se më gjithshe në video, boshe, thoshe njerëzit qa Instagrami ka ty, qa Instagrami ka ty, edhe hapa Instagramin. Se unë s'kisha punë, valla. Se që mu deshte mu Instagrami im, kur ti kishe 1 milion njerëz që të ndishin. I so ishte, si ta ullë që ti foton, si ta ullë që ullë. Mu prapa ata njerëz do njifshin, a kupton? Si isha unë as për famë, as për asgjë, valla, nëse u bëm shok se ti ishe këngëtar, e ti e di si jena bë shok. Su bëm shok se ishe këngëtar, vlla, dhe të erdha unë ty në për koncerte, neta mrapa teje 10 herë, 15 herë, pastaj u bëm shok. Kupton? Ne u bëm shok para se ti të ishe në për koncerte, e Ti kishe pas punët e tua, hallet e tua, unë kisha hallet e mia. Erdhe ke lagja, more shtëpi ke lagja jon, familjet na u njifshin, kishim respekt për njëri tjetrin, më respektove, të respektova, u bëm shok, netën, kur s'ta fut, ta kur s'preva besë, kur asi lloj gjore. Qofse të kanë ngel meraku, te gango, ta thash, edhe po ta them prapë. Ti sot u pajtove me gangon, unë ku do ngelem? Këtë gjë më jep përgjigje ti mua dhe do të japim përgjigje sa të dush ti. Ti u pajtove, o shok. Nuk është se të erdhi ty gango me tre veta, me tre shok që i keni qenë shok, edhe unë isha aty me ty, edhe ata erdhën gjytën ty edhe unë nuk hyna, kupton? Ta ashtu po, e vlla, do thoshe, i ga ol se je legem, je best friend, nuk hynë më lem bal, kupton? Po ti ishe me gangon tek e tek, vlla, shok të gangos nuk ka dalë njoni me të shajt ty. Po jetnisi, s'ka qenë shok jetnisi, s'kena qenë shok. Qa do me thonë, kena qenë shok, s'kena qenë shok. Kupton, shokët e gangos, që jeni shok për bashkët, unë nuk kam gjuna njonin dalit të shaj ty, o e kime. As njoni. Për qa, si të dilja unë të flisja për gangun, nëse të shaja gangun, nëse të bëja kur gangu mu vetëm respekt më kishte dhënë. Si do dilja unë sot që ti je pajtu me gangun, i keni mbyll muhabetet, i ke uru dhe lirit shpejt, shyqyr Zotit, bravo të qoftë se në burg nuk duhet asnjëri, as hasmi s'duhet në burg, këtu je të gut shumë në norma. Po, si do dilja unë sot? Më thuj ti mu, tani. Më thuj e vlla. Më thuj e vlla, si do dilja. Situata jashtë kontrollit më Po, nazar. Si do dilja unë sot e vlla, ja e vlla, si do dilja unë sot. Pa të më prish gjithë me njëri tjetrën, e, pa të qenë situata e keqe, o, kurvari karin. A u zu, atëherë u zu, a pati problem Kozaku me Fabion? Si i bite tani, të bosha me Fabion unë? Të bosha me Fabion unë, t'i bisha Kozaku, të o, ta kap një Kozaku, jo, e vlla. Unë e mora Fabion, thash, o vlla, leja e Kozakun, o vlla. Apo jo, e Kozak? Ashtu është vlla. Apo të Po ka bosha me qenë dhe situata Kozakun, keqe, o ti nazar, se u Apo patën të bosha bërë me shumë gjë. Kozakun, unë të shasha Fabion. Ja, tani, këta janë prapë, o vlla. Ju ka pas, i ka dalë di situatë nga kontrolli, ja u rrugullu. Si do dalësh? Si do dali ky i treti? Më shpjego, si del ky i treti? Se ti nuk është se u zunë, në shok, në grusht, ta thash edhe je, kishe zonë me gangu, në grusht. A kupto, të kishte ardhë gango, unë e ti, të kishte ardhë gango me dy shok të të gjute, unë do hysha, o vlla. O do na rrifshin, do na mytshin, o, si është problem do na rrifshin, o vlla. Po të paktën do hyja, nuk do të leja. Kupton? Nuk do të leja, o vlla. Le të më rrifshin aty, ti e di që s'më ha kari, o vlla. 20 veta të vinë, nuk të lej. Po, jo ti me gangon tek e tek të futem unë, zhena unë. I bi që unë jam, i bi me qenë zari jotën. Ja kupto, shkovi, shkove ti anë, të vi dhe unë anë. Jo, or, vlla, se unë kam drejtimin tim, unë kam familjen time, unë se fus familjen time në këto probleme, o Arkimet Lushe. Se, nuk jam i pari, të thash edhe herë, kam tjerë. Kupto, familjen time unë e fus, kur është një gjë që s'kena ka me shku, vlla, do të më fut. Po jo për këto muhabete. Nuk ekzistojnë. Ta kam thonë, po ta them edhe shera funit as të kam vlla shok shqip hallet e tuja, ti hallet e tuja, unë hallet e mia. Disin, vazhdo, marri, s'është problem. Ai s'është dis për mua, se unë s'e shoh veten as si tiktoker, as si gangster. Unë e shoh veten vetëm si familjar. Unë jam, kam kriju i familje, jam të luftu me majtë familjen time, mes me i pas njeriut hak e hile, kaq. 20 vjeç që s'u ka hije, e di që s'ma ka hije, vlla. E di që s'ma ka hije. E qa me bo? Po njerëzit teatër duan o Nazar, po më e mira është se ta kupton keni qenë shok e gjona, më mirë flisni private, bu se këta teatër duan këta me Po, si s'ka flisin. që me fol më privat, o vlla, se si ishte punë privati kjo, o vlla, ti tani del e bo kongën, del e thu fjalët. Ja, po t'i them edhe unë, ma ke qef të të bëjë histori, ja, u bëm histori, marrë historia, kaq ishte, qa fitove? Qa fitove? Robt asgjë s'fitoni, asnjë. O, fra, 8 në 2, s'ka pirë në modrë, me ma bo mu, po, rri në punë tate, po të them, e, s'njof as nuk njef. Rri në punë tate, ti në qoftë se me në kështu, hajde dhe shih. Ju doni, keni qef kështu t'i ngarnoni me u shajtë. Po, po le më ti, jo, ti ol, pse do i garnohesh ti nga komentuesit, nga gjëra, ti se budallar, bu. Po, e, po, pas e llogaris fare. Brazili, po ti Olto, me ke je në botror, këtë botror. Mos më thuj që je me këta. Shive jerë. Unë jam me Shqipërinë, në shok. Shqipëria s'është fare në botror. Ti s'është Shqipëria në botror, është. Po s'ka ju ala, po. Do hyjë Shqipëria në botëror, është. Unë me Shqipërinë e me Kosovën. Ja. Po me Shqipërinë e me Kosovën jena krejt, po do dalim direkt. Është në play-off, o burra, las ka hy. Deporo, deporo, a galeftë. Deporo, deporo. Po një qeta! Mora qeta, mora qeta. Ku je mora qeta, ku je? Në gjumë ishe të një qo. A fleta, apo shoh. Po. O, të po, po dje, a më zuni gjumi mua. Pushoj e te, pushoj të myllë t'ja e buqi e. Myllë i herë, myllë. Bane 5 minuta pushim të lutem. 5 minuta po ke mundësi. Të lutem. Po, vlla. Bëna mundësive. Bravo. Allah. Po delët keqe, si, si jemi pjesë e kësaj. Po e di e pra se po ja, po ka të po tu tu kap në ajo situata të mërzitesh, po s'kam qef fare me u fut tu. Del se e kemi lënë namin që e kemi lënë tum, mos ta bëjmë më mut. Po pra, po ajo është E vëlla. kemi lënë namin, kemi lënë Po, se këtë po. shita, historinë e TikTokut dhe me dash me fshinë e vlla, Nuk do ta fshihet. fshin kur. Nuk fshihet fare kjo ka ngel kjo. Po Do me thënë zveshëm nëse. që kemi lënë nam, tu kemi lënë vlla. Dhe i ke pa, debat kemi pa në dy na i kanë nxjerrë sikur jemi vra, jemi therë, jemi e kupton që Ja, ja, po, po, po këtu është, këtu janë intriga njerëzit e burë. Dil vlla, mos u bë pjesë tu, e merr në privat aty. O, s'ka mo qa me morë në privat e bu, këtu e boni, kështu e boni muhabetin, kështu ja i dy llafe, s'ne, as nuk e shaj, as nuk e ofendoj, as nuk e Po ul. s'ke mor qa me shaj, nuk bëhet ajo gjë as me të shajt as me e shaj. Ore vlla, nuk e çoj në men, o brother. Nuk e çoj në men. Për Po zot. brother im, për sa ta për të isha unë që është në fillim pa gjati tjetrit edhe kënej, pra ne për të isha se ti di si shko kjo punë, pastaj shoku, shoku, Po, ore vlla, po. Ne të tretit, të katrit, e kupton, u futën për mirë, O, u gjetën futën bela. për mirë, u futën për mirë, dolën më të këqit, këtu është muhabeti. Ah, bravo, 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 bravo. U futën për të mira, u futën me majt gjonat balant, mes me shku Bravo, deri që këtu. mos shkoshin gjanat, mos Në dilshin fund fare jashtë dalim ne jashtë. më të këqij e dalim ne djem të këqij. Po jo e shok, se pse djam djali keq nëse të kam thonë mos, mos, mos. Po jo e shok. Njerëzit që duan me kuptu, po ne kanë kuptu çka komentojnë. E A, di pa, që o qysh vlla, janë gjanat njerëzit që e tamam, e kuptojnë, e kupton. kuptojnë o vlla, e di. Unë të thash, o ti brother, o Fabio, unë jam djali i keq, kur ne jena bashk, vin tre veta me gjujt ty, sy o vlla, atë e më thuti mu holsa. Që ke legend tjerë. Ti më lek shumë ti mua, a kupton? Se ata erdhën e bun veprimin, o vlla, nëse vin ata me na gjujt, me të gjujt ty në sy tim, normal që unë të hyj, o shok. Ose, a kupton, ose ata, nëse më kanë respekt për mua, nuk e bëjnë fare këtë gjest, a kupton? Po nëse e bëjnë, i di që s'kan respekt, edhe unë s'kam çfarë marr respekt, o vlla. Po jo ti tani del, po problemet e tua, punët e tua do të më fusësh edhe mua, po pse o vlla? O Fab, o Labi, çfarë kush na ka mërzitë Laba ama. Ore ka 3 vjet që muhabet që jemi mërzit gjithë e ma këne e ma andeje, triq këne, triq andeje, kanë përfitu dhe njerëz tjerë, Vlaçko, gjë Po pak kanë se- përfitu njerëzit, o Fabio Kjo se historia e TikTokut vazhdo kështu që të merret vesh një herë për gjithmonë. Ne kemi hyrë një grup shokësh gjithë tu, vlla, që është e vërteta tani. Edhe po e Edhe- përmend me emra. edhe janë futin trigat. Jo, jo, në një sekond, një sekond. Jemi fut një grup shokësh. Klevio, Stresi, ti, unë, Aleksi, edhe, ko, edhe Kozaku, po, po edhe Kozaku. Ne kemi qenë shok këtë me njëni tjetrin. Që është e vërteta, se ja kemi pas nevojnë kurkuj. Gjithë të TikTokut që i ke tani TikTok sa e qa bëjnë mbajnë konferenca për shtyp, gjithë na kanë ardhë mrapa ne, e gjithë janë mundu mu bë shok me ne. Ne kemi qenë të njëni tjetrit, kemi qenë shok, kemi qenë, do me thënë, dhe dy, mi, mi far, mi far veni, e kemi majt, e kemi majt atë respektin, i kemi majt gjanat privat. Dersa Po. plasi bomba, u ba mut çdo gjë. E kupton? U Ne bë s'ja kemi mut pas vllai nevojë. se, Ne u bë kemi mut hyrë si vllai shok, se, si se shok, unë kemi Fabio, hyrë kur taman, kemi qenë në rregull, gjithë me njëri tjetrin, u zishim me njëri tjetrin, po u zishim privat. E kupton? Po po pra, por normale se Edhe edhe nëse baba, Aleksin, jam edhe- thënë 100 herë në privat, kur më lejë, edhe kur s'ma ka me, se do shkoj muhabeti që shtu unë me Aleksin. E që ka shku edhe me Klevion, e me Stresin, edhe kemi lanë kokrën e namit. E kush, ne që kemi qenë shok gjithë me njëri tjetrin. Do me thënë, na rritën, na përqanë, këta, Ore, nuk na përçaj njeri, jo, jo. Ore, Na, na, ore, na përça, na përçan, na përçan Po, vlla, njerëzit. që na Po kanë- Fabio, na kanë kur ti përqa, mund na thu, kanë po përqa, Fabio. Nga momenti që unë i kam shajt rob Klevjës, ai mi ka shajt mu, ja kam shajt i tjetri. Vlla, këta kanë fitu, TikToku ka fitu me ne, Ka fitu e s'kisha më thonë. ka fitu vlla, ne na kanë përqa, ne kemi qenë shok, e kupton? Kemi qenë Kena këtë qenë shok, shok e vlla dhe se kena Kemi shit njëri probleme tjetrin të edhe gjithë. edhe edhe s'ka pas pjedh motre me na thonë i gjysmë lati. Bravo, bravo, bravo. Pjedh motre, po normal vlla se tjetri, po vlla, Gjana- gjë këtu. gjana- Normal që do marrin, o brother, normal që do marrin zemër tjerët këtu është. Bravo, Kur të më shohin mu të bëj muhabet me stresin, kështu do thënë këta ka që kanë vari karin, a kupton? Normal që do marrë zemër e do detyrohem unë, s'kam që i bëj stresit se e kam hungur buk, do flasin ai tjetër këtu, do marrin qafë, do shkoj i shi motrën pjot për arsye, do të thonë që unë kam majt, po vlla, ne jena mundu me majt pozicionin ton, kena kalu që kena kalu në jetë, po nuk kena dalë në TikTok as me shajt njëri, as me ra në qafë njëri. A Ore, kupton? po, vlla, vetëm ne na kanë ra në qafe, na kanë përqa, tjerë, nëse, po ku, kë kam shau në vlla, kë kam shau këtu në TikTok, o vlla. Ne jemi nga tru veç me, me, me njëri tjetrin, o vlla, e kupton? Kjo është e vërteta. Duhet Po, vlla, të kjo është e vërteta. Po ç'punë kishim, o vlla, po ç'punë kishim. A ka hy stresi në TikTok 1 milion herë. Unë s'hysha atëherë kur hytë stresi. Apo jo Kozak? Kur hyshit boshit loja, unë s'hysha fare o vlla. S'hysha o vlla, po ç'punë kisha unë me famën, në shok, ç'punë kisha unë, hyn hyna hyna në TikTok se Vlla, ha, ishte Kozaku, ha ishte ha ishte Klevio, ha ishte Fabio, edhe unë me këta rrisha, o shok, nuk rrisha unë me tjerë. Bravo, Unë s'rrisha- bravo, kemi qenë shok, kemi Unë me qenë këta kam let, o shok, me këta po rri, me këta kam let, unë s'është kam let me tjerë. Edhe po tul ti hunën, unë nuk është se shkova neta me Noizin, kur ti ishe i zonë me Noizin, o vlla. Bravo, ne kemi qenë një grup, kemi qenë shok këtë me njëri tjetrin, vlla. Neta unë me Noizin, o vlla, Noizin e kam pas patriot, e kam pa, e kam patriot, po nuk e kam shajt, o vlla, se nuk e shajt. E u degenerum këtu, vlla, se... E kupton ne me njëri Po vlla, po pra, u degenerum pra se u degjeneroi situata se duhet ta ngjosh njëri tjetrin, o Fabio, se unë kur e kam gabim. Po Ku e nuk e kam kam gabim? fajin as unë, as ti që që kemi. Ti di kush i ka fajt tani, themi realitet. Kur e kam gabim unë, kur më ke marrë ti në telefon, më ke thonë o vllai, ose kur më shku ti në një fjalë privat, shive çfarë thuti mu, o Nazar, le këto muhabete, rri, dile fol në privat, më thuti mu. Ti nuk më thu mu, o Nazar, qi rop, a kupton, se po të më thush këtë gjë, unë të them ikë Fabio, se edhe ti që ke intrigant, po ti s'më thu këtë gjë na mu, o vlla. Edhe Jo, unë më normal vlla, që që kemi thënë njëri tjetrin dhe Po. kemi dasht njëri tjetrin. Po, po, pra, po, normal pra që do unë do të respektoj ty, se ti po, ti po më thu mu, bollë Nazar, se s'ka lezet, nuk na ka lezet në këto gjona, a kupton? Ka ke parasysh? Ne nuk i kena thonë njëri tjetrit këto gjona, a vlla. Po muhabeti është se na doli situata nga kontrolli për muhabete që nuk kanë fare lidhje me jetën edhe me situatat tona të jetës, a kupton? Ne, E në keqen vllai prapë. Ne në TikTok kena hy o vllai me net me shok, me bo shaka, me u knaq. Po këtë kemi pas, o vlla, ne që kemi pas, ne hyshim natë për natë, hyshim gjithë, si ishim të katër, ishim në WhatsApp, u fushim këtu. Unë, ti, Klevio, Stresi, o vlla, që janë orë në burg tani, ja për ja, po përsi se ti ke qenë në burg, unë isha në burg, Stresi ishte, si më na thinë, si me qenë të shtëpia vetë, ka nejtë me mujtë tërë, e kupton? Po, ore, po, vlla, ba fliqim gjithë kohës, vlla. Po qa thua, bur, ishim të njani tjetrit, ishim breke byth me njani tjetrin, o vlla. E këtu furshim, bashim gallata, e se janë asis, do me thënë, që janë anë, o vlla, që janë anë, fitoj TikTok, o vlla, arritëm ne mi gja që unë se kam menu kur mjetë që do arrim, shtu mu shaj tjerë me njani tjetrin me shok. Po me shok, kur plas sherri më shoqni vlla, a shumë i rrezikshëm, a ma keq që kur plas me një grup tjetër, gja tjetër kur plas sherri më na më shtëpi. Më na më shoqni. E kupton? E pastaj përfitu njani, përfitoj tjetri, lesh me qime, e kështu po, u bë më beti mut. Po e Nazar, a? Po e vlla, unë ti e di, jo, por se ku jam gjithë ditën. Unë pse u bën 2 vjet që jam tresh në TikToku. Na çto sen jam tresh, o vlla. Na çto sen, o vlla, nuk mundem ma, o vlla. Nuk mundem ma me ngjullë bastardi me të shajt tu, me të ofendu, o vlla. Po ne kam ikë, pse s'kam qefu me nejt në TikTok, të kalojmë orën, të bëjmë gallata si dikur. Nuk është ma ajo dikur, nuk janë ma shokët tonë tu. E kupton? E qa ka e lyp më në TikTok? Hajde, janë 4-5 çuna të mirë, prapë në TikTok, qato. Me qato ma hajtë ma beti mu. Me të tjerë nuk ma hajtë, o vlla. E tjerë, njerë marrin një karmë, gojë janë karmë, karë, ditë për ditë. E kupton? Kemi pas rregulla, kemi pas gjana. Po pra, karmë, karë. Të qifsha giftet, të qifsha TikTokun, qifsha motrën pjellë. Na shkë jeta, na shkë jeta burqeve për i cop fytyrë, për i cop sedër. E vje këtu një laskaj, një lava, një lava, një që të la makinën, e të sha me ropë e me motra. Ngre tjeri tjetri Jo, na vlla. fëmijë burqës, e të sha, s'ke qa mi bo, vlla. S'ke Po. qa mi bo. Po, E brother. po, je dhe gabim. Edhe ky është një lloj publike, jo publike, një përqindje, se s'po i shaj gjithë, se kjo këta që komentojnë janë një përqindje e vogël. Janë do pillë motra këta, se po i rruhet kari, jo tha mirë, Fabio një diçka, jo tha keq. E më plasi kari, a më vlerësove ti, a s'më vlerësove ti, që komentot do me thënë. Kush pa rrug kari? Diku i shikonim ne këta. Tani as ma ka ish, as du me ja dit, fare, qa Po se thu ti? s'ishim, po, Nuk o jo, Fabi, ti po shoqe ne nuk ishim të përgatit për Po, të po, gjona, vlla, se nuk nuk e them njihshim për- këtë lloj situate. Qa ka ndodhë tu, do me thënë, qa ka ndodhë tu. Me plasi ka i qa thu ti aty me komente, unë e di kush jam, e di në shoqënia, kush do mu interesu, e di. Ne u jepshim shpjegime, Klevio ka qenë ai që u jep të shpjegime këtyne. E kupton? Klevio, Klevio. Ne kur furqim për qef, muhabet, kurse tjerë shpjegime, shpjegime, shpjegime. Na i ka, Po, brother, ai del tani flet karlishe, valla. Jo qa, jo po ti, jo po ti. Unë Arkimet Lusha s'kam qenë mos kush. Unë Arkimet Lusha nuk e pas probleme. Stresi, po kishte fol me gjithë zemër, kishte fol, domethënë, Po, Tash vlla. kishte po aktorin kaq bukur, Po, bravo, vlla. Po, vlla. Unë i kam thonë kaq, kur jena qenë shok. I kam thonë, ai para se më qenë shok me mu, ka pas bë vetëm disa me të shame, me gjona. Unë i kam thonë, mos shaje shoku, shif karrierën tate, mos u merr me të shajtme me gjona. Rrim punë tate, mos i bin qafë kujt, po na ran qafë kush, ja qim rëp në pjell, po më qafë mos i bje kujt, a kupton? Njëjtë gja i thosha Klefës unë mos shaj. Kaq llafe më vllai. Ai njëjtë gja që kemi thënë. Po të kishte qenë shok, po po të kishit po të kisha qenë me mua afër, kupto, nuk dilte ai me fol ato llafe për tjetrin, më vlla. Se i thosha shok, ç'a të ka bo ty tjetri? Asi gjo. Po ça ça do vlla, vlere vlla në punë vet. Qofse të bëj gjo, okej, o shok, hajde vlla, ça të kena mundësi ta bëjmë. Po ty, kur s'të bjen shok, edhe unë këto gjëna të kam bo ty, Arkimed, që të kam, të kam fol gjithmonë për të mirë, o vlla, nuk të kam lënë kurrë me gabu, si ata që ke pas ti mrapa këto kohë, që të kanë rraf shpatllat, kur të ndodhi situata të lanë balt, kupton? Vazhdon të të shajt nga mrapa krahëve, kupton? Unë nuk, unë nuk të kam lënë ndonjëherë në baltë, o Arkimed Lusha. Kurrë n'jetë, as nuk lej, as nuk do të lej, prapë. Se mu nesër më dal njoni në privat, kështu, në jetë reale, me, me më thonë një llaf të keq për ty, unë s'e lej. Edhe pse kanë shku gjona që... Po mos prap këtu, vlla, çka naloje këtu, naloje. Naloje bisedën, vlla, se vetëm vetëm je tu dhën, je tu dhën material. Për zotin o vllai, s'du me fol, po. Një përqindje e vogël këtu në TikTok që e bë gjithë këtë rrëmujë. Çuna dhe rrin punë vet, të ndjekin, të shikojnë, Po kanë mundësi të suportojnë edhe kaq vlla. Çunat e mirë nuk komentojnë jo ky, jo ai, jo tha, jo i the, nuk ka shans. Kush do me marrë patent në Gjermani, vllai, keni këtë përkthimin e patentave. Ne, oh, ai. Kush do, kush do drogë Greqi me gjysë çmimi deri te mu. Kush do me gjysë çmimi apo? Keni Kenazari. Jo, vlla, jo, unë vetëm kafe, o falë, mos i shira. Na çmene, jo patenta, jo do.